Mirë se erdhët në Public Square, unë jam Ditmir Bushati. Sot nuk do të flasim për politikë, as për gjeopolitikë, as për ekonomi, apo teknologji, apo zhvillime ndryshme, si që kemi trajtuar në rastet tjera. Sot do të flasim për një temë tjetër, duke përshtatur me atmosferën e muajit të madhërisëm të Ramazanit. Kam ftuar Ahmed Kalan, imamin e xhamisë rrugës Kavajës, për të diskutuar në lidhje me besimin. Mirë se erdhët në Public Square. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. Dëshiroj ta filloj bisedën tonë me një pyetje në lidhje me besimin. Ne shpesh flasim për besimin tek vetja, besimin tek familja, tek shoqëria, tek një proces i caktuar. Dhe natyrisht për besimin në Zot. Cili është kompleksiteti i besimit në Zot në raport me besimet e tjera që përmenda? Besimi në Zot është si thuash shifra 1 përballë ose përpara çdo zero e tjetër. Në momentin që kemi besimin në Zot, çdo gjë tjetër që ju përmendët është një zero që shtohet këtij kësaj shifre. Kështu që unë mendoj që është shumë i rëndësishëm sepse aty fillon gjithçka. Se fundi e fundit, përderisa ky Zot ka krijuar gjithçka, është kujdestari ynë, në momentin që betoj ke raportet mirë, çdo gjë rregullohet. Kjo nuk përjashton që njëri të ketë besim, siç thatë edhe ju, do të thonë familje, në jetë, proceset caktuara shoqërore, por ajo mbetet, si më thon, ajo mbetet më e forta, pse? Dhe një moment që nga një proces që njerëzit kanë një besim shumë të madh, kompromentohet dhe humb besimi. E vetmja gjë që nuk tradhon asnjëherë është Zoti. Edhe kur ndodhin keq punët, edhe kur nuk shkojnë mirë, sepse ai në fund fare ta don të mirën, sepse Zoti nuk ka asgjë personale ndaj dikujt, po thjesht nëse sistemin e të sprovon, do të të edukoj apo do të kalis për diçka që është më e mirë për ty. Dhe sa herë na ka ndodhur edhe në jetë që kemi pas synime, qëllime, nuk janë realizuar, mirë po kemi parë, mos realizimi i tyre na ka dhënë një sukses shumë më të madh në një fushë tjetër që ne ndoshta edhe nuk e kemi menduar. Çfarë shkakton mungesa besimit në arritjen e objektivave? Sepse unë njoh edhe shumë njerëz cilët nuk janë besimtarë, siç e thatë ju, janë ateist, apo njerëz cilët edhe pse besojnë Zot, nuk janë praktikues, të cilët bëjnë një jetë mjaft etike dhe i përmbahen disa rregullave shumë solid. Mungesa e besimit, çfarë shkakton në arritjen e objektivave që ne kemi? Do të kemi parasysh që besimi nuk është kriter për të pas një jetë shumë të mirë, për të pas një jetë shumë komode ose për të qenë suksesshëm në jetë. Besimi është nevojë shpirtërore. Kështu që ne do të thonë nuk e parashtojmë rastin që të ketë nga njerëzit e jo besimit, njerëz që kanë famë, njerëz që kanë sukses në jetë dhe njerëz që ecin shumë mirë në jetë. Mirë, po këta njerëz po ti pyesësh, a je i kompletuar? Shumica atyre thonë nuk jemi të kompletuar. Ateizmi apo mosbesimi nuk është produkt, le të themi, i zhvillimit edhe i teknologjisë, përkundrazi. Pra nuk duhet ta afrojmë, domethënë le të themi mosbesimin me ecin përpara dhe modernizmin, përkundrazi. Ata të cilët kanë ecur përpara dhe janë sot në botën modernizme dhe në botën e teknologjisë, po ti analizosh gjithsesi ka një besim. Pra besimi ty të arrin të japi përgjigje për disa gjëra që janë brenda nesh. Ne për shembull besojmë se njeriu përbëhet nga trupi, materia dhe shpirti. Okej, në materie ne japim hakun, siç themi, domethënë, po në fund fare mbetet ajo pjesa e shpirtit. Këta njerëz nga pjesa le të themi jo besimtarë që kanë rregulla në jetë, janë të konsoliduar në jetën familjare të tjerë, unë besoj se origjinën e kanë nga diçka tjetër, nuk është produkti i tyre. Do t'jap një shembull shumë të thjeshtë. Ne brezion që kemi jetuar dhe pjesën e komunizmit, e lavdrojmë shumë atë pjesë. Çfarë themi? Në atë kohë kishim, a më vizitoshim njëri tjetrin, fleshim me kushërit, kur bëhej dikush operacion shkojshim gjithë tek spitali, kur ndodhte një vdekje shkojshim gjithë. Sot janë ftohtë gjërat. Faktikisht, me të drejtë po të flasim, ai produkt nuk është produkti i komunizmit. Produkti i komunizmit jemi ne sot. Ky brez që po rritet është produkti i komunizmit. Pse? Fëmijët e sotëm janë produkti një brezi materialist. Çdo gjë është paraja, çdo gjë është pushteti, çdo gjë është fama, nuk ka kritere se si mund të pasurohet njeriu, edhe jemi ne këta që jemi sot. Kështu që unë mendoj se besimi, domethënë, i jep njeriu disa përgjigje dhe disa ushqime, le të themi, që nuk i gjen askund tjetër. Krahas të mirave fizike,
tagjerimit, më intereson pak të di disa element që ju I ndeshni nga praktika gjatë këtij muajit madhërisëm në cilin ne jemi. Qoftë në raport me ecurinë e muajit, me shëndetin e besimtarëve, me faktin që institucionet e kultit në rastin fjalë xhamit gumzhin më shumë gjatë këtij muaji. Efekti I muajit Ramazan nuk është vetëm tek pjesa e besimit që ne besojmë se në Ramazan falen gjunahet, në muajin e Ramazanit hapen dyert e parajsës, mbyllen dyert e ferrit, njeriu ka një shans shumë të mirë për t'ju falur gjunahet. Po ka edhe këtë pjesën që ju e lançuat pak që është pjesa sociale dhe efekte sociale. Ne vëmë re për shkak të Ramazanit që njerëzit janë më dorëlëshuar. Me sa duket ai agjërimi e bën punën e vet. Më solidar. Po, një nga efektet që ka agjërimi është që e bën njeriu të kuptojë se nuk është gjithçka materializmi. Një nga efektet interesante që ka është, domethënë efekti social. Domethënë besimtari mundohet gjatë gjithë Ramazanit të ushqejë dikë për iftar ose për syfyr. Pse? Sepse thuhet kush e bën këtë gjë merr shpërblimin atij personi. Pra ai nuk humbet gjë, ai që përfitoi, po edhe ky që ja bëri këtë të mirë përfitoi. Kemi rastin për shembull të mbylljes Ramazanit. Sipas mësimit islam, kur të mbyllet Ramazani patjetër ne duhet të ushqejmë njerëz që ditën e Bajramit po sket njerëz që vuajnë. Kemi pjesën e të qëndruarit bashkë, do të thonë njerëzit falen bashkë, luten bashkë, e çelin bashkë, kanë syfyrin bashkë. Të gjitha këto, domethënë, janë thyerje të këtyre barrierave që po krijon sot materializmi, modernizmi dhe rrjetet sociale. Pra, më thoj, zati e detyruar të dalësh nga motoja jote e përditshme, nga rutina jote e përditshme, sepse duhet të jesh në xhami në kohën e iftarit, duhet të jesh në xhami në kohën e syfyrit, duhet të jesh në xhami në kohën e namazit të teravive dhe normalisht, domethënë, sjell më shumë le të themi solidaritet ndër njerëzor. Cila është analiza jote për këtë modën që e quajun të iftarëve, cilës për hir të vërtetës asun nuk është se I kam shpëtu. Dhe a e shem me shqetësim fshirjen e kufive me sklerit dhe politikës? Kjo pjesa e dytë e pyetjes nuk ka të bëjë vetëm me komunitetin musliman, flas për klerin në përgjithësi. Me të drejtën, domethënë iftari është le të themi një darkë simbolike që shtrohet le të themi në nder të atyre që agjërojnë dhe në përgjithësi nuk mund të bësh domethënë dallime apo kufizime, dhe në momentin që të vjen një ftesë dhe ti i pa angazhuar, edhe me fej është mirë të përgjigjesh. Ajo që është, në thojza, problematike është të përdoret. Përdorja e iftarit për qëllime të tjera, këtu pastaj bie ndesh. Pra, le të themi, nëse një politikan, kushdo qoftë ai, e përdor iftarin për të bërë propagandë politike, këtu edhe kleriku ka rënë gabim, po edhe politikani ka rënë gabim. Në momentin që bëhet një iftar, shtrohet një darg iftari dhe ka jo vetëm besimtar musliman, po edhe të tjerë, dhe njerëzit prezantojnë përkundrazi, unë them kjo është gjë e mirë, sepse deri dje ne nuk e mendojshim një gjë të tillë. Deri dje ka qenë si tabu që në kohën e iftarit të thirrej ezanin në le të themi në iftare zyrtare. Pra çelë I iftar në rrethe shumë të ngushta, në vende shumë të ngushta dhe nuk bëhej, do të thënë le të themi mediatike. Unë them që ka efektin e vet pozitiv, po nuk u përdor. I vetmi kusht është mos përdorimi për interesa partijake. Në momentin që nuk përdoret, jemi mirë. Në momentin që përdoret, atëherë është problem. Mua më bën përshtypje pozitive fakti që tek xhamia që ju shërbeni, shoh sa herë kaloj, shoh shumë vajza dhe djem trinj. Dhe do isha shumë kurioz dia cili është raporti që ju vendosni me ta. Pra, çaj thoni atyre? Kryesisht nuk e kam fjalën çaj thoni ju atyre në përgjithësi. Po dy çështje mua më shqetësojnë më shumë ose mendoj që janë themelore. E para, dilema që ka çdo njeri mbi rrugën e drejtë që ndjek në jetë. A shpërblehet kjo? Dhe së dyti, kur flasim për mëkatet, cili është ai mëkat që ju thoni sidomos besimtarëve të rinj që kjo është vije kuqe e pakalueshme? Ju s'bën ta kaloj. Okay. Përsa I përket parës, ne do të thëmë besojmë dhe mendojmë që të rish afër njerëzve është shpërblimi ma. Në një fjalë profetike, thuhet, më i mirë ndër ju është ai që është më së shumti në shërbim të njerëzve. Pra në momenti që ne ju shërbim njerëzve,
atëherë jemi edhe mirë me Zotin gjithsesi. Xhamia aty përveç faktit që njerëzit falen, luten apo ka referate fetare, ka edhe le të themi edhe disa shërbime të tjera që faktikisht atyre ju shërbejnë. Unë mendoj se sekreti kryesor është të rish pranë. Rinia sot ka nevojë që dikush ta dëgjojë. Ndoshta këtë luks, më thonjza, nuk e jep prindi, sepse është i angazhuar me jetën, nuk e jep vllai i madh, sepse është i angazhuar me jetën, nuk e jep motra, sepse është angazhuar me hallë dhe veta, jeta e tjera e tjera. Ndërkohë që ne ja japim këtë luks. Edhe njerëzit që ndoshta nuk kthehet më në xhami, mirëpo unë dëgjoj hallin që ka ai, interesohem për problemin që ai ka, mundohem që t'i jap, le të themi, ca alternativa zgjidhje për problemin që ka, dhe unë mendoj që ky është nga sekretet më të mëdha. Të largosh petkun e autoritetit. Pra unë, për shembull, dikush po të shohë për shembull atë se si çuna për shembull mgjuajn, kapemi, bëjmë mundje aty. Dikush thotë, "O, ç'është ky apo çfarë është?" A kupton? Dikush thotë, "O, pse sa fortë ai ke durat?" A kupton? Pra raporti është komplet vlazëror dhe komplet. Unë nuk shoh, domethënë, unë them një nga sekretet më të mëdha të suksesit është të heqësh petkun e autoritetit. Pra njerëzit duhet të gjejnë ai që ka nevojë për baba, gjej tek ti babain, ai që ka nevojë për vëlla, gjej tek ti vllain, ai që ka nevojë për shok, të gjej tek ti shokun. Me rast modest nga jeta e profetit, kur uleshin, nuk dallojnë diçka, për shkak që ulet diku më lart se tjerët, saqë thotë kur vinte një beduin, thoshte orë njerëz, në mesin tuaj cili është Muhamedi? Pra as nuk e dallonte dot se kush ishte ai, do thonë ishte si njerëzit. Dhe kjo është e para, domethënë, edhe kryesorja. Përsa i përket pjesës dytë, domethënë që kush është via e kuqe? Ne themi via e kuqe është mos mohoj Zotin. Ose siç thuhet në gjuhën popullore, mos i bjerë hasha Zotit. Siç thuhet një fjalë të Zotit që thotë o biri i Ademit, o njeri. Biri i Ademit, o njeri, nëse ti më takon në botën tjetër dhe nuk më ke ortakëruar dikë dhe ke bërë mëkate sa peshon bota, do t'i jap të gjitha falje dhe mëshirë. E vetëm gjë që Zoti se fal, do të thonë është të ortakërosh apo të mohosh Zotin. Do duhet të dija opinionin tuaj ose më mirë jo opinionin, po një shpjegim rreth rolit të gruas, të vajzës, të motrës, nënës dhe fes islame në përgjithësi dhe islamit shqiptar në veçanti. Pse them përgjithësi? Në përgjithësi ka një debat që vazhdon edhe sot, apo dialog ndër fetar, ku zakonisht kritikohet ose vjet në dukje një rol deri diku i pabarabart i vajzës, i gruas në raport me islamin. Pra, natyrisht, në raport me djalin, me burrin, me babain, me gjinin tjetër. Dhe për hir të vërtetës, këtë e kam ndjerë edhe vetë falë angazhimeve që kam pas në lindjet të mesme, kur ishte puna për vendosjen e barazis si koncept në kushtetut, në drejta dhe në detyrime për sa i përket trashëgimis, rregullave të kujdestarisë që kanë dhe aplikimit shëriatit për këtë çështje. Ndërkohë, leximi im është që Islami shqiptar ka qenë gjithmonë përparimtar dhe nuk ka pasur të tilla dilema. Natyrisht kjo nuk mohon faktin që segmentet caktuara të shoqërisë kanë një qasje tjetër. Por periudhën e fundit, por jo vetëm periudhën e fundit, kam vërë me keqardhi një lloj tendence që epshin maskullor apo situata ndryshme perversioni t'ja mdheshin islamit shqiptar, pra si një nevojë e parashikuar nga Kurani apo nga feja muslimane në përgjithësi. Doja dija qëndrimin tuaj në këtë pikë. Unë mendoj se kjo lind, pavarësisht se përvoja që ju thot ka të bëjë me vendi islam, unë mendoj që ka të bëjë me mos interpretimin e duhur të islamit. Ne nuk kemi një kapitull në Kur'an që thot burrat, meshkujt. Mirë, po kemi një kapitull në Kur'an që thot gratë, femrat. Ose për shembull gjejmë atë pjesën gjithmonë më ka bërë përshtypje faktikisht dhe kam demontuar le të themi atë pjesën ku thot burrat një shkallë më lart. Po pse e kput ajetin? Ajeti thot gratë ato janë njësoj si burrat. Njësoj si burrat. Burrat janë një shkallë më lart në kuptimin e përgjegjësisë dhe detyrës ndaj familjes.
Pra nuk është puna këtu, do të thonë se ky është më i mirë apo ky është më e keq, ky është më lart apo ky është më poshtë. Jo, përgjegjësinë që ka ndaj familjes burri e ka përgjegjësinë më të madhe. Dhe normalisht nëse ndodh diçka, për shembull çfarë themi ne, i biri i filanit, në përgjegjësi, do të thonë se barra kryesore bie mbi shtylla e shtëpisë është babai ose është prindi. Kemi dy rryma faktikisht, kemi rrymën feministe dhe maksimiste. Dikush që do ta mohoj rolin dhe pozicionin e femrës në emër të fesë, besimit apo traditave të caktuara, dhe dikush që femrës do t'i japi, le të themi, disa gjëra në jetë që faktikisht më mirë mos merren me to. Për shembull, ne mundohemi që femrën ta angazhojmë me shumë gjëra në jetë, mirëpo angazhimi më i mirë i saj është të edukojë fëmijët. Edukimi i fëmijës sot duket sikur po burgoset femra, sikur po e ndalojmë nga jeta, ndërkohë që është gjëja më e mirë se ky fëmijë nesër do të jetë dikush. Në momentin që fëmia humb dashurinë e nënës, dhimbshurinë e nënës, aromën e nënës, çfarë do të presim për këtë fëmijë nesër? Pra, në historinë islame, le të themi, universiteti i parë është themeluar nga një femër, Fatima quhej. Një nga mësueset më të rëndësishme të islamit mbas vdekjes profetit, ka qenë Aisha, bashkëshortja e tij. Pra, nuk është se islami ka alergji figurën e femrës. Islami thot, le të përmbushi detyrat e saj, le të themi në edukimin e fëmijëve, kjo është detyra më e rëndësishme që ka një femër muslimane, se siç e ose një femër në konceptin islam, dhe nuk ka problem nëse ajo pastaj dihet ecën edhe përparon. Do t'jap një shembull më ekstrem. Në kohën e Omer ibn Hatabit, që ka qenë le të themi halifi i dytë mbas Ebu Bekri, pra Ebu Bekri, Omerit, shumë afër profetit, duhet ta them. Dhe ai vuri kujdes, si më thon, vuri kujdestar ose përgjegjëse për tregun e Medinës një femër, sepse ishte e zonja, ja thoshte. Pra nuk është se ka alergji. Zoti përmend Kur'an Belkisa, cila ishte mbretëresh në Yemen. E përmendi Zoti famën në saj etj. Pra nuk është se ka alergji. Problemi është se mund të ketë stereotipe, mund të ketë raste dhe situata që, për shembull, do t'jap një shembull. Për shembull, në Arabinë Saudite dikur u bën nami për punën e drejtimit makinës të mjetit. Ndërkohë që faktikisht po ta analizosh këtë si çështje, nuk është çështje fetare. Domethënë thjesht ka qenë një traditë dhe ndodh shumë herë që popujt të ndryshëm për shkak të traditave që kanë e mbulojnë pjesën e një tradite ose një kulturë e caktuar ndonjëherë dhe me ngjyrime fetare. Kështu që e vërteta është që, domethënë, le të shohim rastin tim për shembull. Vajza ime ka mbaruar për arkeologji. Domethënë, nuk vajza hoxhës, çfarë problemi ka? Ajo ka drejtimin e vet, ka jetën e vet dhe është si është ajo tashmë çunat e mi për shembull. Dy çunat e mi kanë për IT. Që do thosë, se nuk i kam orientuar tek teologjia as tek feja, që se cili ka prirjet e ti njetë, ndërkohë që e kam një shumë tjetër për teologji. Prirja ti ishte e tjilë. Pra, ne, dhe më thonë, duat të mi fjalë që nuk është se ka, dhe Shqipëria, si që thate dhe jo, është shquar të kjo pjesë, nuk është se ka pas, le themi, përplasja po problematika, dhe është ruajtur. Dhe më thonë, jemi në të njëtën linjë, që kemi gjetur atë linjë, po e vazhdojmë dhe kjo është gjë shumë e mirë. Por, flasë gjithmonë, nëse do të trajtojmë si pas fezë dhe besimit, ka abuzime, keq interpretime, apo traditat të cilat mbrohen në përmjet, le themi, argumenti fetari cili ndoshtë të s'ka lidhje fare me situatën, për t'i mbajtur njerëzit, apo për t'a ruajtur atë që është trashëguar me zvazërisë, duke si kur po dalin prej feje, po mos t'a bëjnë këtë gjë, ndërkohë që s'ka lidhje faktikisht. Feja dhe shoqëria, jeta mot nuk është se kanë ecur gjithnjë paralelisht. Ka pasur momente të cilat ka qenë ky raport i drejtë, kanë ndihmuar njëra tjetrën, zhvillimin dhe emancipimin shoqëror, por ka pas momente që kanë qenë edhe antagoniste me njëra tjetrën. Dhe natyrisht, edhe Shqipëria nuk mund të përbëj përjashtim nga ky rregull i përgjithshëm barbotror. Që mas vitit 90 dhe sidomos këtë dekadën e fundit, ne jemi në një ndërveprim shumë të madh njerëzor, sepse lundrojmë pak a shumë një njëtat platforma, lexojmë pak a shumë të njëtat gjëra, pra distanca gjeografike është kufizuar ndjeshëm në mënyrë virtuale. Dhe do doja të dija mendimin tuaj si e shihni sot dhe çalloj parashikimi bëni me veten tuaj, pra si do jetë në 10, 15, 20 vite. Po jap një vëzhgim timin që është një vëzhgim komplet modest. Para 15 vjetëve, xhamia cilën ju shërbeni, ishte një realitet krejt i ndryshëm me të sotshmin. Para 15 vjetëve, në rast se do
bëjë një fotografi të xhamia cilën ju shërbeni në rrugën e Kabajës, edhe në rast se do t'ja vije dikujt përballë, nuk do të thoshte që është një xhami në një kryeqytet të Europës, por do të mendonte për një kontinent tjetër. Sot unë shoh aty një evolucion mjaft pozitiv, unë si qytetar. Duhet të them, si është Ahmed Kalaja, imami i kësaj xhamie të rëndësishme të Tiranës, me një numër të lartë, me sa kuptoj, besimtarësh që e praktikojnë besimin fetar, raportin fe-shoqëri në 10, 15, 20 vitet që vinë. Unë kam filluar të falem që është në vitin 92, 91, 92. Dhe më thonë, bëj fjalë në atë xhami të kishte 5-6 persona. Pastaj u rrit numri, pastaj u rrit numri. Ne sot numrojmë aty për xhuma ose për Ramazan afërsisht 3000 veta që falen një herësh. Dhe aty i kanë të gjitha fushat. Unë domethënë dua të them që pjesa më e madhe e frekuentuesve janë rini. Dhe rini studentore, jo rini le të themi pa punë apo e pashkolluar. Gjejmë sot në Parlamentin Shqiptar njerëz që falin 5 vakte, kemi njerëz të shquar le të themi në botën në fushën e drejtësisë që janë me 5 vakte, pra që i falin Zotit 5 herë në ditë. Kemi njerëz në disa bashki që i falen Zotit 5 herë në ditë. Pra kemi njerëz që janë në fushën e mjekësisë, në fushën e teknologjisë, cilët kanë ecur përpara dhe janë mirë. Sot për kohën që flasim, nuk ka fis, po flas rang fisësh, një fis që mos të ketë njëri që është në besim. Mirë, po ky njeri që është në besim është dhe sprova dhe prova, që do të thotë, nëse ky do të jetë ai besimtar i mirë i vërtet, do të jetë shkak që edhe njerëzit e tjerë të afrohen. Edhe unë mendoj që kjo pjesa e rinis, duke qenë se është e lexuar, e shkolluar, është me teknologjinë, unë mendoj që nuk do të kemi më shembuj negativ që ndoshta ka ndodhur, siç e thatë edhe ju më herët, domethënë, po jemi në një kohë ku rinia dëshiron të bashkojë mes të dyjave, mes modës, mes jetës, fesë edhe besimit, duke dhënë një shembull të mirë, duke ofruar një shembull të mirë. Mendoj që do të jetë për më mirë, gjithmonë mendoj për më mirë, pavarësisht se kemi një plagë për momentin që një pjesë e madhe e rinisë, domethënë, po na largohet. Edhe domethënë, unë nganjëherë me veten time e mendoj kështu, them, ore, si ka mundësi që mushet xhamia ndërkohë që shumë fytyra dhe shumë janë treja. Kanë larguar, domethënë, janë tretur, le të themi kështu. Po kjo është mirësi, domethënë, është bekim nga Zoti. Edhe unë mendoj që Zoti do të mirë në këtë vend. Përderisa ka akoma njerëz që luten, që falen, që i përkushtohen Zotit, kjo është shenjë e mirë. Po duhet ta mbajmë, duhet ta ruajmë. Unë nuk them që pres që të ndodhi ndonjë transformim, kush e di se çfarë, po unë mendoj që prezenca e besimtarëve është gjë e mirë, është bekim. Ju përveç se një klerik që i qëndroni shumë pranë komunitetit, që e famë edhe gjatë bisedës, jeni edhe i famshëm në rrjetet sociale, pra jeni përdorusi i teknologjisë. E diskutuam edhe pjesën e teknologjisë, po më intereson më tepër të di pikpamjen tuaj rreth inteligjencës artificiale, pra pikpamje një kleriku për inteligjencën artificiale, e shë si triumf i shpirtit njerëzor, apo si kurth ndaj individit dhe lirive tonë në përgjithësi? Si është Ahmed Kalaja? Po, unë them drejtën e shoh si një gjë pozitive nëse përdoret mirë. Dhe në momentin që del nga kontrolli apo bie në duart liga, do të jetë një fatkeqësi fatale. Si çdo gjë tjetër, domethënë, si të përdoret. Në momentin që do të shërbej për mirë ose ata të cilët do ta menaxhojnë do të jenë qëllim mirë dhe qëllim drejt, unë mendoj që është arritje e madhe. Në momentin që pastaj do të ketë interesat këqija apo qëllimet këqija, edhe goditja do të jetë shumë e madhe. Do të jap një shembull shumë të thjeshtë. Një miku im, ndoshta mund të jetë edhe miku yt, një ditë më çon disa video të mia të përkthyera në gjitha gjuhët. Kur e kishin futat pjesën time arabisht, ora s'po mu besonte vetja, jam duke fol apo e ka punuar inteligjenca artificiale. Çfarë do të thotë kjo? Sa e mirë, pra Ahmedi fliste frëngjisht, fliste italisht, fliste gjermanisht, e kështu me radhë, ndërkohë që ky Ahmed nesër pas nesër mund të përdoret edhe në një formë tjetër për të godit, le të themi, fen nëpërmjet Ahmed apo diçka tjetër, domethënë. Pra është si puna e saj thikës me dy presat, si përdoret, domethënë. Edhe kjo punë kështu mendoj. Nëse do t'i tregoje një adoleshenti apo një triu për profetin Muhammed, cilën thënie apo histori do të zgjidhje tregoje?
aq shumë janë dhe aq të bukura janë. Për shumë do të thoja fjallën e profetit që thotë më i mirë ndër njerëz është ai që i bën më shumë mirë njerëzve. Më shironi ata që janë, ose ato që janë në tokë, t'ju më shiroj ai që është mbi jej. Xheneti, parajsa, është në këmbët e nënës. Nuk ka besuar asnjëri për jush nëse barkun e ka plot dhe fqinjë i ti e ka barkun bosh. Unë dhe kujdestari i jetimit do t'jemi në botën tjetër në të njëtën shkallë dhe në të njëtën gradë. Kërkuesi i diturisë është si kur t'jetë në luftë shenjtë. Unë mendoj se, ka, thashtë, nuk ka shumë pasaje, po këto janë gjëra që njëri kur i merë e kupton që feja nxitë për indirekt apo drejt për drejt për të qenë njëri ju familjar, për të qenë njëri ju social, për të qenë njëri ju në fushën e dijes dhe diturisë, dhe mbi të gjitha që tjetë njëri, të ketë dhimshuri. Një njëri i cili ka thjesht synime dhe objektiva njëtë dhe i mungon mëshira, ky nuk mund tjetë afër Zotit. Ky s'mund tjetë njëri, kam frikë, jo thjesht afër Zotit, jo. Pavarësisht se mua më duket sikur indirekt e ka marrë përgjigjen e kësaj pyetje që do bëj gjatë kësaj bisede, unë prap insist, duhet bëj një pyetje. Po. Ahmet Kalaja, para se të jetë klerik, është bashort dhe prind i 10 fëmijëve. Po. I paçim e gjatë. Faleminderit. Dhe jam shumë i nderzuar të di cila është filozofia jetës tuaj. Çdo njeri, domethënë kur arrin në moshën e pjekuris, le të themi, fillon edhe i vën vetes tij disa objektiva në jetë. Unë si Ahmet, domethënë them që qëllimi im kryesor ose synimi im kryesor është të kënaq Zotin tim dhe mos ta hidhuroj asnjëherë. Këtë i kam vënë si objektiv kryesor jetës time, pra mos ta hidhuroj Zotin tim. Dhe Zoti më ka mësuar se ti nuk mund të kënaqësh Zotin apo mos ta hidhrosh atë nëse nuk je edhe social, nuk je njëri i mirë, nuk je në mbështetje njerëzve në nevojë, mbi të gjitha një familjar i mirë. Po ta shohësh Kur'anin, kapitulli i parë është El Fatiha, El Bekare, Ali Imran, familja. Pra 1 2 3 familja. Sikur po të thotë, ti që më dhe besën në surën El Fatiha dhe ecën sipas ligjeve të mia në surën El Bekare, duhet të kesh një familje të mirë. Pra gjithçka, thelbi, gjithçka është familja. Do të thuash ti unë kam shumë fëmijë faktikisht sepse i dua fëmijët shumë, domethënë kënaqem unë me fëmijët, lodhja, stresi, gjithçka, domethënë bie zero në tokë, kam tani një zejnë të vogël aty, që ai pavarësisht është trazavat shumë i madh, po ai edhe më gjunë, edhe më godet, hyp. Sa vjeç është? 2 vjeç. 2 vjeç, më i gjatë. Edhe, do më thënë, ai të shkarkon nga gjitha streset. Unë e kam thënë dhe diku tjetër, nëse njerëzit e shkarkojnë stresin e tyre, le themi me macet, me qentë, unë më mirë të me fëmijën tim, e edukoj, e rris, e vejnë prejër, e vejnë gjoks, edhe unë them që ajo është mrekullia më e madhe që njeriu përjeton në jetën e kësaj bote. Pra unë mundohem, normalisht që po të pyesësh mozën, ka ankesë ndaj meje, sepse mungoj. Si çdo bashorte. Sepse faktikisht pesha më e madhe asaj bie faktikisht, por sigurisht Zotit janë rritur edhe fëmijët, edhe si më thon, unë kam thënë herë tjetër, nuk është problem, se më thon ose si kam si 10 fëmijë. Kam thënë deri ke 3 është problemi, se po bëj 4 ti merr këta të tjerët me njëri tjetrin, rrisi njëri tjetrin. Pyetja fundit që kam ka lidhje me lutjet. Lutjet nuk paratregohen sepse është një raport intim mes besimtarit dhe Zotit. Po duke qenë se jemi në muajin e madhrishëm të Ramazanit, qose do kishe një lutje publike, cila do të ishte ajo? E para dua të them që në Ramazan ne kemi shumë shanse që lutjet tona na pranohen. Lutja e agjërusit është e pranuar, lutja në kohën kur e çel iftarin është e pranuar, lutja kur je në kohën e syfyrit është e pranuar. Pra kemi tre momente interesante që lutjet janë të padiskutueshme. Kjo për sa i përket si parantezë. E kanë pyetur një njeri të madh në historinë e Islamit, një nga katër imamët të mëdhej, Ahmed ibn Hanbelin. I kanë thënë, nëse do të thuash sot, ke nga Zoti një lutje që do të pranohet e pa diskutueshme, çfarë do të ishte ajo lutje? Edhe unë do t'i rrit traditës së tij. Ai tha, nëse do të kisha një lutje që Zoti pa dyshim do të ma pranoj, do të thoja, o Zot, na përmirëso ata që na udhëheqin. Po u rregullon këta njerëz, rregullohet jeta e një populli. E nëse nuk rregullohen këta njerëz, populli do të jetë gjithmonë në vuajtje dhe në vështirësi. Ahmet Kalaja, faleminderit që ishe me ne në Public Square. Faleminderit dhe juve. Faleminderit për ftesën.